Në re, këtë vit ka pasur disa dallime. Në qytete ku nuk ka shumicë të krishterë, sikur nuk ka pasur shumë drita vezulluese, atmosferë krishtlindjesh. A është festa zbukurime të lidhura ngushësisht me atmosferën e krishtlindjeve apo nuk kanë vetëm atë kuptim? Jo, absolutisht festa është kjo. Përsëri të mërmenja se njerëzit e kanë duke qenë se viti i ri, për ne jashtë më një javë më pas. Si ka nisur tradita, pa, historia? E kanë lidhë me traditën, ashtu që i ka bashkuar, dhe më thonë, edhe të njerëzit e tjerë, por për faktin që dekorimi, po thuj se gjithë kënë vende në përbot, përfundon, përplotësohet, para krishtlindjeve, dhe pastaj vazhdojnë edhe me vitin e ri, fillimi pra ashtë tërësisht, datë, më thonë, nga rjell e fillon me krishtlindjet. Dhe ajo që e quajnë pemba e krishtlindjeve, dhe më thonë, ka dhe emrin e vetë, që përgatitet dekorohet, lidhet me festat me lindjen e krishtit, me krishtlindje. Por cili është mesazhi që përcillet nga festa e krishtlindjeve? Tek ne si, dhe më thonë, të krishterë që besojim dhe e njohim, dhe më thonë, të vërtetën në rëndësin e krishtlindjes, që është pra mishërimi i Zotit, Zotit behet njeri dhe behet si kurse një vla i joni, vjen nër ne. Krishtlindja është një gjarë, është nërhyrja Zotit në këtë planet, pra, në botë. Si e tilë, dhe më thonë, është një gjarje qëndërore, një gjarje e cila, dhe më thonë, ka nëllë në këtë botë, e që dihet para të ashtima mase 2000 vjetëve, dhe që e ka shënru këtë botë e i ka dhe një kuptim të tjetër. Më thonë, e ka ngritë, si kurse të qenë Leoni Mal, kujtoj e dignitetin të në thëtë të krishterve, Zotë e ashtë bonjeri për të bërë ju Zotë.